Ca ești unia în mânges, mos mate. Ignoro. Leoc. Po e mirë dhe orkestrimi. Shumë. Shumë ka ora 5, ka është unja në mëngjes, mos më the. Ignoro, se nuk jo mund së më përbis, o kjo të shraki e zis, mos më the. Ignoro. Këtë konga tekst është? Zdia kosa, në të në kumët nën. E kosi të pjesë në taj nere po vot. Edhe mas një dhja është ka fundi, më nënë që vënole konga edhe opet. Shumë nice. U ka trullov kryt për dili. Nëse të shkruj ka ora 5, ka është unja në mëngjes, mos më the. Ignorom, se nuk jo mund kjo përbis, o kjo dreshra ki e zis, mos më the. Ignorom, ignorom, besom. Ignoro. Se nuk jo mund të përbis, o kjo dreshra ki e zis, mos më the.